Po bëj një pyetje që në fakt doli një ditë si produkti një bisede me një koleg timin i cili në bisede sipër u shpreh se i kuptoi se të tjerët që ndrojnë pas Taravarit, por nuk e kuptoi, tha Halil Snopçen, që me gjithë aferën Gjoka Construction vazhdon të jetë në krah të Taravarit, lideri të Aleancës për shqiptarë. Dhe unë po ua bëj pyetjen me që ju kam këtu. Ju keni besim të plot tek zoti Arben Taravari se është plotësisht i pafajshëm dhe nuk ka asnjë lloj ndërlidhje me aferën Gjoka Construction. Kjo është narrativa që thash. Pra narrativa që kryejnë ato që njerëzit të besojnë. Edhe personi me cilin keni komunikuar ju. Shumë persona, po njëri nga ata. Po njëri prej atyve, mund të keni mik, mund të keni shok, mund të keni panjohur, por rastësisht keni komunikuar, nuk ka lidhje, pra edhe ai beson në bazë të narrativës që krijojnë këto. E shihni, sikurse narrativa që tentoi të krijojë Izet Mexhiti, ju kujtohet? Kur tha Arben Taravari ka dhënë 7 lekë për licenca për kanabisin. Edhe Arben Taravari demantoi. Dhe e paditi zoti Izet Mexhiti. Arben Taravari jo se s'kishte dhënë, po kishte marrë licenca. E keni qartë? Pra krijon një narrativ, edhe ti nëse ke shton njerëzit të besojnë. Edhe një pjesë njerëzve sigurisht kanë besu. Bile deputet të Vlenit dilshin me atë gjetën e kanabisit në statuset e tyre, po të njëjtën ditë ku Izet Mexhiti e lansoi këtë dezinformat. Pra kjo është qasje e tyre. Pra në dialog të lajmi ka qenë zoti Mexhiti dhe në këtë intervistë narrativa e quajti ministri i kanabisit. Pra narrativa që dëshirojnë të krijojnë ato. Dakord, kur nuk i shkon për shtati. Sepse VMRO-DPMN është mësuar të ketë njerëz servil dhe të shfrytëzojë shqiptarët për qëllimet e veta. Ky është fakti. Arben Taravari në fakt vaprishi këtë strategji të VMRO-DPMN-s. Që normalisht Arben Taravari ishte strumbullari kryesor i Vlenit. Pra, secili din se mos ishte mbështetje e Aleancës për shqiptarët dhe mos kishin dalë prej qeverie në atë kohë me BDI-n, dhe ishte arsye që undam edhe me zotin Sela, ju kujtohet, Vleni nuk ishte, në atëherë Len nuk ishte asnjëfarë kapaciteti. Pra ne e bëm këtë përmbysje dhe këtë ndryshim me shpresë të madhe që do të mund të instalojmë një normalitet, sepse ju në hyrjen tuaj thatë se Halil Snopçe ka qenë dhe kritikues shumë i ashpër dhe BDI-s, është vërtet, nuk e mohojmë. Pra, është fakti pamohshëm dhe kemi bërë opozitarizëm. Bile ku shkoj me deputet ose eksponent të VMRO-DPMN-s në debatën e emisionit Gjuhën Maqedonase, ato thonë, në të kaluarën ke fol dyshe, tash folën dyshe. Jo, edhe në të kaluarën kanë bërë opozit, po juve ju ka konvenu se pushtet ishte LSDM-ja. Tash juve s'ju konvenon se pushtet është VMRO-DPMN-ja. Pra, kjo është arshini, ju nuk jeni në binare të normale. E tash, kjo puna me këtë. Faktikisht ai besojmë. Po normalisht shive ai tregim që krijohet është qesharak. Pra tenderi as nuk është funksional, as nuk është marr. Pra u anulu nga Arben Taravari. Pra nuk është procesu. Pra diçka që nuk është procesuar, ato krijojnë film me atë. Dhe gjëja tjetër, pra njeriu nëse dëshiron ta mbrojë vetveten, a do del në opozitbe nëse ka ndonjë aferë? Kush del në opozit? Hajde, po secili mbyte me të hyjnë pushtet, mbyte me të marrin privilegje, mbyten të marrin ndonjë vend drejtori, ndonjë pozitë funksionare kështu me radhë që pikërisht për shkak të që të bëjnë korrupsion. Pse ne nuk e dim aferat e liderëve të Vlenit? Kush i mbron? Nuk e dim çështjen me ndërtimet pale në Çajir? VMRO-i ka bëu ato materiale. Në kohën VMRO kur ka qenë opozit. Po të shumë më i mbajnë në sirtar. Kush i mbron? I mbron pushteti. Arben Taravari të ishte i përlym, nuk do dilte për qeverie të sjell ndryshimin. Nuk do dilte për qeverie që thotë Mickovski te unë s'jam servil i yt.